nesër mund të vini. Nga se vuani? Doktor, kam probleme me gjoksin. Me gjoksin? Po, doktor. A një minutë mos u shqetëso. Gjoksin e majtë e keni mjaft mirë, më se normal. Gjoksi majtë është në rregull, doktor. Shikoj gjoksin e djathtë. Po shikoj mirë. Po. Doktor, po si ka mundësi ky gjoksi i të djathtë që nga bërgoxha 2 metra i gjatë? Po, doktor, por ç'a të bëj? Burri e mban gjithë natën në dorë ku flegjum. Po të bëjmë gjithë burrat në krevat ne. Po nuk ka ta ndisen qisat shumë në këtë mënyrë. Po, doktor, po ne flem të ndarë. Unë fle në dhomë, doktor. Kusi a i fle në salon. Për fres. Po shikyrë zonë që mbaha në dorë gjoksin. E nuk mbaha në dorë ndonjë gjë tjetër.